Përshëndetje, në këtë video do të shohim instalimin dhe instalimin e web browserave në kompjuter. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është të hapim njërin prej web browserave të cilën e kemi në kompjuter. Në këtë rast, unë kam hapur Google Chrome-in, po ju mund të keni Internet Explorer, Edge apo çfarëdo lloj web browseri tjetër me të cilin kërkoni në internet. Njëra prej mënyrave se si ju mund të shkarkoni një web browser të ri në kompjuter, atëherë është duke e kërkuar me emrin e tij. Pra, supozojmë se do të instaloj Mozilla, e kërkoj në internet dhe tek faqja zyrtare e Mozillës do të klikoj dhe do të kenë mundësinë tek butoni download Firefox ta shkarkoj këtë web browser. Mënyra tjetër është duke shkuar tek faqja ninit.com dhe këtu do të keni një listë me aplikacione, jo vetëm për web browsera, por çfarëdo lloj aplikacioni tjetër, të cilët janë të kategorizuar sipas kategorive të ndryshme. Këtu ju mund të përzidhni web browsera, mund të përzidhni aplikacione për komunikim, për media, për dokumentat tuaj, për kompresimin etj. Me radhë. Për të instaluar njërin prej këtyre aplikacioneve, atëherë do të ndjekim dy hapa. Hapi i parë është të zgjedhim aplikacionet që ne dëshirojmë për të instaluar në kompjuterin tonë. Në këtë rast do të zgjedh për shembull Firefoxin, të cilin nuk e kam në kompjuter, dhe do ta instaloj. Hapi i dytë është ta shkarkojmë këtë aplikacion. Do të klikoj te butoni Get Your Ninita dhe automatikisht më fillon procesi i shkarkimit. Në momentin që shkarkimi ka përfunduar, atëherë do të klikoj mbi të dhe do të më nisë procedura e instalimit në kompjuter. Në dritaren e cila thot nëse dëshironi që ky aplikacion të bëjë ndryshime në pajisjen tuaj, duhet të klikojmë yes në mënyrë që të fillojë instalimi. Në momentin që shiriti do të mbushet me jeshile 100%, pra atëherë do të ketë përfunduar shkarkimi i Firefoxit. Më pas do të nisë procesi i instalimit dhe shiriti me jeshile duhet të vazhdojë të mbushet përsëri edhe një herë. Në momentin që ai është mbushur 100%, do të lexojë tashmë finished dhe ju do të bëni close. Në desktopin tuaj, pra të desktopi i kompjuterit, do të gjeni tashmë Firefoxin apo çfarëdo lloj web browseri tjetër të cilin e keni zgjedhur për ta instaluar në kompjuter, ose nga ana tjetër mund të shkoni tek Start dhe të kërkoni me emrin e këtij aplikacioni. Ja ku më doli Firefox dhe tashmë po ta klikoj mbi të dhe ta hap, do të më shfaqet ky web browser në të cilin mund të nis dhe të kërkoj për gjëra të ndryshme në internet. Nëse unë dua ta instaloj këtë web browser apo çfarëdo lloj programi tjetër që kam në kompjuter, atëherë do të më duhet të shkoj te Control Panel, të cilën mund ta kërkoj te Start. Kjo është ikona e Control Panel, do të klikoj mbi të për ta hapur dhe do të shkoj tek Control Panel, tek menut e Control Panel, tek Programs, keni opsionin Uninstall a Program. Klikoj tek ky opsion, Uninstall a Program, dhe këtu më shfaqet lista e aplikacioneve të cilën unë kam të instaluar në kompjuter. Do të zgjedh njërin prej tyre të cilin dua ta instaloj. Në këtë rast do të instaloj përsëri Mozilla. Do të klikoj mbi të ose mbi çfarëdo lloj programi tjetër dhe do t'i bëj uninstall. Në momentin që ne bëjmë uninstall, atëherë ky program do të zhduket nga kompjuteri jonë dhe nuk do të jetë më aty. Tek dritarja e cila na pyet nëse ne duam që ky aplikacion, pra instalimi të vazhdojë dhe të bëjë ndryshime në kompjuterin ton, duhet të klikojmë yes në mënyrë që të vazhdojë procedura e instalimit. Klikojmë next tek dritaret që do të na dalin deri tek uninstall. Në momentin që ne bëjmë uninstall, procesi i instalimit ka përfunduar dhe do të na duhet që të bëjmë finish. Në këtë moment, Firefoxin të cilën e kisha në desktop më është larguar dhe nga ana tjetër nëse kërkoj tek Start me të njëjtin emër, nuk do ta gjej më.